Ju përshëndesim pas lojës së sotme që do të jetë pak rels, domethënë Liga Sirenikës, domethënë. Loja këtë kemi. Shumë të pra frymëzimet janë shumë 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 frymëzuese se më dhe ftoj që të jemi të afërm dhe mos të lëmë të jemi më të fortë që më ka nga materiale mendoj që më Ju raportojmë në Sadiku nga Firaja gazetar. Shok nasi. Mos ik shpejt, mos ik. Domethënë unë njoftoj, ju njoftoj arena e futbollit Firaja. Thonë arena e futbollit të vogël këto Firaja. Kemi shikus. Bravo, bravo, bravo. Bashka. Deri, deri, ej. Publiku, publiku para kamerës. Yes. Pra, tash jemi nga Për momentin nuk do të mirë për ti. Çka e të bi Red Bull, a? Golden A nuk e di. A po të një ti? Ti po të një, e kom për t'jani ko? Po, ma herët. Ja para do vjetë, ku të kemi gjithu këto? Legjend jam po. A i legjend pra, faleminderit ha. Dhe pak jam këto dhe kinqizim do të mbyllet dhe do të përkushtohem në krijimin e reportazhës, reportazha e futbollit. Reportazha e futbollit do të do të mbledhë shumë shënime dhe do të ma në pyetje disa politikanë që janë dhe ekzistojnë, por nuk e di të varet a do të nënshtrohen politikanë deri më taj, është e hapur. Me thonë shtohet vullneti, shtohet besimi, shtohet dritat, të më dritat krijohen sikur të jenë yjet, yjet që bëjnë dritë këto në arenën e futbollit Firajet, të shkolla Firajës, me thonë këto janë. Është shumë karakteristike reagimet dhe prej topit dhe bashkë më marrë pjesë në fushë, që është nga njohja ime dhe më taj. Pra ju përshëndet këtë mbrëmje dhe si thëmë me yje. Yjet dhe arena e sportit, që më arena e sportit në Firaj, do të është fusha e gjelbërt. Do me thonë do të ngris zërin dhe do të afrohemi që të krijojmë dhe të mundësojmë që më të stimulojmë me çdo mënyrë arenën.